Ai keni dit ju se u ardh vakti mos mi besu mua as vloj vlaut e lemo shoki shokit ose youtuberit ose këta që foli unë me ta në Skype. Së banë mo mi besu kur ku i heqë, qëtë video përboj kështu publikisht me pa ton me qëfar njerëzi shkena punë. As kani, as birdi, as ndriti, une nuk kam o besim ta heqë. Kur far besimi nuk kam o në ta. Prej rastit prom që ka ndohë, prej këtynve dyve o petë ma pak, po pje ndritit pse? Ne kom këjshi. E ndritë e disë e të e këqyrë videove që nuk e puna mirë që ato që ki bo prom edhe jo notën 0 prej me që e ki marë, po e ki marë minus 10. Sa t'je gjallë, unë e mos kom besim të ti, edhe sa t'je gjallë, ti s'ke nevoj mo hiq, as me m'fol, e as nuk t'foli. Dhe kun jena për njën i tjetën. Edhe ju dytë që ashtu që kani me gjithë birdin, mos me pas besim njuve, une isha i në flakë për juve dyve, për juve treve. Flakë isha i, po për që delni që ashtu që mi u thirë që nefa, nuk u kom ditë. Jo, jo më ka bëja i gare, e kena lujt një loj ku nuk ka besim njëri tjetrin, jena mshelum një vend, dyve, 6 veta na komplet, dy veta prej neve, jënë infektum, nuk dim kush është i infektum, që ata e kena lujt desit, thiret loja, desit, e kena lujt që atë loj, pak ju më mashtru juve, jeni i fel të mendu që au bo tash, po su bo kush veç, veç puna videos e bona, se kena lujt, këshërë një qëtë video, loja është horror. Ju spjegoj pak që bëhet fjallë këtë loj. Du me thonë jena 6 vetë, na qëtë ose një shpi, ose na qëtë dikur malë, du me thonë jena 6 vetë, dy jonë të infektum për i këty në. Edhe, duhet ata mu rujtë, mos mi zbuluna, e kena edhe skenerin e përdurë, në mi vafru, qështu njerit me skenua, është infektuma jo. E tash, ata nuk mundën mu bo bisha, ose zombi me thonë, deri sa nuk ndalen dritat. Krejt, du me thonë, ka pak drita, ku do që jena, në për shpi ose në për mali, jo ndo ishin i vetë, do që i kanë qip dhe eksperimente me marë, jo ndo dritat në për tokë, e kur të ndalen që ato drita, ata neve në sulmojnë. Në qatë kohë, diku 20 dhe 30 sekonda ndalen drita, na duhet me ikë. Oshtë loja shumë interesante, në këtë rast, e këshirë një edhe vetë videon, kush nuk oni infektu, e shini kur ndalen dritat me pa, që është ndrohet krejt situata, qëshin a mirë ton kur është dritë, si të ndare drita e dim se ko mu bo dikush transform mu bo qasi bishe, edhe ajo është bishë deri sa zvin dritat. Na do të mu mundu shpet, jo në do dritat mi les dritat, edhe nëse s'mundem, a i vjen në hanë. Si jom qësu me kanin me Beard Gamer edhe me dritin, jena të lujt, lojen horror, lojen e re që u dalë, Ku dol, pse ku dol desit. Po unë prap ju thom juve Jarana ju kom po best që ka që nuk kom juve. Hiq, ato duheni me dit. Nas njoni, no? Nas njonin, hiq s'kom besim. Ku shi ka fajt të? Loja. S'kom mo besim njuve, po du me marrë një femën. Hajde jena opet këtu në mal. Une nuk jam infektum, ndashta jam, ndashta s'jam. Vendosin këta. Asë s'jam. Aja as... Kani? No. A jasje, tregoj i bërë. Kalzoj. Birdi është infektum 100%. Ja, ja. Atare... No, no. E ndrit? E ndrit. Qka? Ngrejt qëket, e ndrit. Ngrejt qëket. Qysh me ngrejt, to? Bird, në basë jom. Qysh që ngrejt, dikun. Qysh me ngrejt, me qka, me qfar pudër? Që kë mecë është, i bëzë mecë është. Mos e pesani mecët. Mecë, mecë është. Qysh me ngrejt, prestat? Qysh me thot, stand on pad, po thot. Aha, që të du të me najtë? Për të marrë... A, që ashtë? Për të marrë super... Me, a e morë aparatin? Po, po. Aktivojit. Hajde përshkoj për morë më atë që ka tjetë. E, morë aparatin, a? Po, po, e ka morë aparatin. E ndret kokëshe. Qka? Ti ka njëse infektum. A, ka mundësi me ardi kusht... Pële me, a? Asha, këtë po. A e kje shajnë e kuqen në ekran aty? Kje e kovë, allo, e ku?
Midis, midis ato rumbullak, a i ki? E infektum koga. Për ta kshyti? Për ta kshyti? Me qka po më skenon? S'po muj me skenon, le. Hadë, ec, ec. E qysh? E ndriti koga. E ndrit tash. Po, që anë infektum që anë habot ma. Pasha, infektum e ndriti koga. Po, ku pëtim ti? Po, e pasha, ja qita ta. Krek. Po, ma qiti shenjën e ku që e ndrit is infected. Për me a? Pasha, doj po. E tash. Ku më shkojmë tash? Hello, hello, Sarah, my love. How are you? Hello, Sarah, my love. Ikri! Ikri, së mundë të në hoqë. Oh god no! Oh shit! Qa ka putë këtë? Oh për dretu! Sarah my love, come here! Come here baby! E, di momi për? U kresh të kesh kja! E infektua! Që shme infektua në? Oh! U dhe zë ndritët! E ndrit i kja, qërë të ndrit pisi? Where are you, Sara? Sara, where are you? E, ikni, ikni të dera, stash! Ikni shpejt atë ku ju qëtë shajnë e sërit! The door, the door, the door! Run, run! Edhe nën metra, op! Yes! Unë e dole, e, pëshova! Unë për, e ndriti ke më dhëmë për apo, këtë e me mitë e ndriti? Jo, unë e se kom për qëtë shajnë e ku që pëshu. Aha. Ju se pështu. Birë, ku je birë da pëshlove, e ndrit. Qysh me qërë bërës të të marë? Vesh një minutë. Rëqë aty të marë. Qere. Rëqë aty, që aty përmi du të minaj. Dë vetë, tre vetë për të shkëpëtë. Rëbës të dikusht, që atër re. Aha. Rëbë? Mo më sjaleni, kukku, ikni se transformuata. Uom bëndër, uom bëndër. Ik, ik është të të kumë. Ja, ja, pështëm. Run! Pështëm një. Run! E infektu, vas të këtë gjata. E në dritë në duft me mjës. O, erdhe, kuku. U duft me fryë në dritin. Unë të klasht se të kom jaran. Klasht zhjoll. Shko mbytë e sërën. E, a u po dita? Ka e, Erkan, ka e. Jam vëllë. Ha? Jam shen. Ha? Ik! Sara, are you dead? O, kam vjen ofrë. Uon që rraj. E, a di kushti? E që rova, shuj se pështuva, bre. Shuj se pështuva. O, pa ta thuj që ta parat? Ha, po dera. Ku, 90 metra e. Ikli tona, tona o dera, hesni, hesni shpejt. 60 metra, hesni. Ku, sa lark dera, ko me dek. E hangrë, me hangrë. E hangrë? A, 20 metra. Ate, ate, ate. Duru edhe pak 18, 13, 9, 5. U, kalova. Deka, deka. Kalova. A di se tona? Kejt. Nuk di që shmi a fut shpritë se ndritit burë. O, e ndekë ndriti, e ndekë i diqë. Ja, i gjallë tja. Jo, o, e ndekë. Gjallë, kom pështu në sekonde. Që pështua, maron e mas ti jem konë. Në sekonde kom pështua. Shit. Ku? Ej, shfar, t'kesh me kom t'kesh. O, ku? Mes pa qëtër edhe një dy shëpon. E, a e kom infektu unë a i kona ju? Ha? Po mumë këngra, mumë, mumë. Shruj se munalë. E pas në më brëtë. A ku të kam shruj, va? Ju me në di, fra. Në kënë sakatu, e. O, kam djene. E, ik bërë së t'lash. Vish me që ko kam e gjonë, më ne? Qam, dek duke. E, të interesant. Që shki, dojnë. Shme i mërë këtu? Pa, kesh të e mytë edhe me cim. Që ja parot. Brud, shko theja, shko është theja, bruda. Ja, ja, mu. Bruda e dhe tia? Ja, mu, manger. Qësh me dojnë, mëre? Qësh me dojnë pishtujt, mëre? Ha? Du t'me prit, 2 sekund. Shuj. Njo. Exit.
A e femna a zëllë, për. Zdi ku shë gjallë, prit. Qelu më në derë. Qelu. E së të njënda. Dole, dole. Yes. Dole, bravo. Yes. A tu da. Wow. Bravo, bravo të kohës. Dole muti. Ku. Wow. Ju e mërë në mutin. Dhe që ka pështu. Ku, vështu. Vështu ka gjaj ko myta. Pata. Sara. Në kilola, pasas. Edhe një, Andrit, pate dhe dhëtë me zhitan. Edhe një. O, shumë interesant. E, shumë, të mërbendja si ka pëlqy që ke video, mos rëmë po share, like, comment, edhe shi e video në ashme.